أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot, me falenderim më të plota, më të sinqerta siç meriton i madhi Zot, falenderohet. O Zot, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti jemi i madhi falës. O Zot, ty të lutemi na orienton rrugën e mirë dhe të drejtë, padyshim udhëzimi është dorën tënde. Atë që ti e udhëzove nuk ka kusht ta devijojë nga e vërteta, o Allah. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na tregonet vërtetën, vërtetën, na mëso pasimin dhe ndjekjen e saj. Dhe na o Zot, na trego të keqen dhe të shtrembur të keqen dhe të shtrembur dhe na mëso në largimin dhe abandonimin e saj. Eshhedu en la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhaleshanu, Zoti i qejve dhe i tokës, krijuesi i gjithçkaje. Thotë Kurani në famullart, em jahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. A mos vallë i kanë smirë dhe i kanë zili njerëzit për mirësitë që atyre ju ka dhënë Allahu Xhaleshanu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahu Xhaleshanu. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam thot hadithin e vërtetë: La të hasedu, wa la të kata'u, wa la të da'u, wa kunu ibad Allahi ikhwana. Mëskini zili dhe smirë njëri tjetrit. Gjithashtu mos i ktheni shpinën njëri tjetrit. Gjithashtu thot, mos ndani dhe mos bojkotoni njëri tjetrit, por se jini vlezër të dashur me njëri tjetrit për hirë të Allahu Xhelle Xhelaluhu. Me lejen Allahu Xhaleshanuhu, sot do të flasim për diçka që është shumë e rëndësishme dhe që aq më tepër do të thonë realitetin tonë, realitetin shqiptar. Allahu Xhaleshanuhu e fali jetën, dhuratë të çmuar dhe shumë të madhe për çdo njeri. E neve na jep amanet këtë jetë, pra këtë dhuratë të çmuar që ne ta jetojmë me besim dhe me veprat mira larg nga e keqja. Na falin trupi, na falin mendin, na pajisi, pra me gjithçka prej shisave dhe mirësive të Allahu Xhaleshanu, dhe neve na la amanet që të ruajmë mendjen, të ruajmë shpirtin edhe zemrën, të ruajmë trupin edhe gjymtyrët nga mëkati dhe nga padrejtësia. E padyshim ai i cili e pastron shpirtin e tij, pastron pra zemrën e tij dhe ruan trupin e tij nga mëkati dhe nga e keqja, nga ato gjëra që i urren Allahu Xhaleshanu, ai është i fituari. Qad aflaha man zakkaha. Betohet Allahu Xhaleshanu për nefsin e njeriu dhe për atë që e krijoi dhe ndërtoi atë dhe e solli në ekzistencë. Dhe thot me të vërtet ai i cili e pastroi shpirtin e tij, nefsin e tij, zemrën e tij, ai që e pastroi nga e keqja pra dhe e la atë të pastër, siç e pëlqen Allahu Xhaleshanu, siç e ka falë Zoti pastër,
me të vërtet, ai është i lumtur, pra do të fitoj lumturinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Bëhet fjalë për smirave dhe për zilim. Është diçka që është me shumicë realitetin e shqiptarëve dhe si popull, pra e kemi smirën dhe zilim. Ka shumë popull tjerë që gjithë secili shef punën e vet, edhe shef çështjet e veta dhe nuk prekupohet se janë edukuar që të shohin hallat edhe problemet e veta. Ndërsa këtutene, njerëzit më shumë bëjnë llogaritë të tjera me sa llogaritë vetvetes tyre, pra ky është realitet me të vërtetë për të ardhur keq. Dhe ne si musliman, ne që besojmë Allahun xhaleshanu dhe i falemi Zotit të themi pra jemi musliman, vimë edhe në xhamie dhe jemi praktikant pra kësaj feje të madhe, besojmë Kur'anin edhe ditën e gjykimit. Fatkeqësisht edhe ne nuk dalim jashtë i realitetit vetëm se pak pra Zotin na ruaj. Prandaj pozicioni edhe momenti pra është me të vërtetë për të folur për këtë gjë e cila është shumë e rrezikshme dhe është një nga mëkatet e zemrës i cili e merr robin e tërheq njeriu derisa mundet ta çojë robin pra edhe ta shtyjë në vepra shumë zullumqare dhe shumë të këqija, shumë padrejta në vepra makabër dhe ta bëjë për njerëz të ulur tek Allahu xhelle xhelaluhu Zoti na ruaj. Siç tregohet nga Enesi, radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, ndaj shokut profetit, sallallahu alaihi wasallam, thot ishte një ditë ulur në xhamitë. Me profetin alaihi salatu wasallam dhe pa pritur i dërguar i Allahut na thot që tani nga dera e xhamisë do të vijë një person i cili çfarë ka ai, do të jetë prej banorëve të xhamit. Pra që në këtë jetë, Allahu Gjeleshanu e kishte shkrujt për qenet mive. A i jetote, i ishte pra i birë me jetu, me vepru, me punu, pra kishte akoma jetë për të bëhë dhe Allahu Gjeleshanu e kishte shkrujt edhe për qenet mive akoma pa vdekë. E të gjithë njerëzit nga përshkrimi që i bëri profeti alejhi salatu wassalam pra që do të jetë prej banorëve të xhenemit, me të vërtetë u mrekulluan dhe u bën kurioz se kush do të jetë. Dikush mundet me veten e tij ose me mendjen e tij mendonte se mund të ishte Abu Bekri. Dikush mund mendonte se ishte Omeri, dikush mund mendonte se ishte Aliu radhiyallahu anhu, dikush mund mendonte se ishte pra ishin shokët më të ngushtë dhe njerëzit më të devotshëm edhe njerëzit më të ngritur pra profetit alejhi salatu wassalam. Por fakti ishte sa ishte një njeri, sa që në shumë transmetime nuk përmendet as emri i tij, nuk e njihte kush pra vetëm se nga ato njerëzit që ishin pra të njerëzit e dëmtuar që ishin pra profetit alejhi salatu wassalam nuk ishte prej tyre. Atëherë manitën njerëzit dhe mrekullohen. Ndërsa ditën e dytë prapë siç ishin ulur dhe ditën e tretë ndodhe njëta histori dhe profeti alayhi salatu wasalam thotë, do të hyjtë përsëri nga dera e xhamisë një person i cili do të jetë prej banorëve të xhenetit dhe interesante ishte se po i gjeti person hyjte nga dera e xhamisë. E hyjte sapo kishte marrë avdes dhe siç përshkruhet në ditë pra pikat e ujit i rritin pra në mjegrën ose në fytyrën e tij. Atëherë, një prej sahabëve, një prej shokëve të profetit alayhi salatu wassalam bëhet kurioz. Bëhet kurioz, jo se ky që po hynte në xhami kishte vonë miliona dhe si ka vonë ajti vemë dhe neve. Jo se ky kishte arrit në një pozitë ose kishte arrit në një diçka, pra kishte kap në një gjë, edhe hajde ta shohim si e kapi sa ato, nuk është se garonin për dynja kush të bëjë më shumë pasuri dhe kush të bëjë më shumë emër këtë botë. Por se çështja ishte se kishte fituar kënaqësinë e Allahut dhe ishte prej banorëve të xhenetit dhe kjo ishte gradë shumë e lartë dhe ishte gjëja më e mirë që mund fitoi njeriu. Paktën në botëkuptimin e njerëzve që i nderoi Allahu xhaleshanu profetit edhe shokët e profetit alayhi salatu wassalam. Atëherë një prej sahabëve Abdullah ibn Amr ngrihet edhe shkon që me bujë tek shtëpia e tij 3 natë. Si mysafir që me pasë e qëfar dhe mbron këj robi Zotit që ka fitu krajsin e Allah, e Zotit që këtë jetë ka bërë prej qenet lidhe, dhe runa të ditën edhe natën se më zvau bënd të diçka, a jas nuk a gjinon të na file pra gjatë ditëve si që mund a gjinoj, dikush që a gjinon një dit pose, një dit jo, dhe as nuk fale gjatë gjitë natës, fale na file, namaz natë, pra, dhe as nuk bënd të diçka nga ato që i bëjmë njerësit që neve na duken si të devoqën. E në momentin që barojnë tre ditët i thotë o vajim, unë ka marrë thotë me bujtë se profeti alayhi salatu wassalam ka thanë për ty se ti do t'jesh prej banorëve të xhenetit dhe u bëra kurioz.
bash me emrën tënde për nuk dallova diçka. Çfarë punon ti, çfarë bën ti që ke fituar xhenetin e Allahut ty këtë jetë, që Zoti është kënaq për teje. Atëherë i thot, vallaj, i thot, vepra ime edhe puna ime është kjo që bëj ti, nuk kam me diçka të veçantë. Falta ato namazet, bënd ato obligimet familjare, bënd obligimet pra me njerëzit, punën, gjërat si që ishin, një njëri normal, një njëri i thjesht. Dhe në momentin që po largoja, Abdullah ibn Amr i thot, ndalu, ndalu pak thot. Vepra ime, thot, është ajo që peti, por se thot, unë, o Allah, i thot, pasha Allah, unë thot, në zemrën time, thot, unë nuk ndjej, thot, as mire dhe as zili, dhe as nuk ja kam me hile, as kujt prej muslimanëve, as kujt prej besimtarëve, pra e pastrot e zemrën edhe shpirtin. Edhe i thot, Abdullah ibn Amr, i thot, kjo, thot, është ajo e cila ta ka mundësu ty me pas këtë gram ka ishtë lartë, dhe kjo është ajo e cila neve nuk e bëjmë tonë, që nuk e arrimë tonë, me pas tru shpirtin edhe zemrën dhe i muslimanëve dhe mos kesh smirën dhe zilin dhe i tyre. Mos kesh, mos ja kesh kujt me hile, mos ja kesh kujt me urrejtje, mos ja kesh kujt pra me ndashakejsi, mos ja kesh kujt pra me diçka të keqe, mos kesh asgjë, pra mos ndjesh ta kesh shpirtin e pasur ndaj tyre. Këto janë tekstet e qarta të Kuranit familjar dhe hadithet e profetit alayhi salatu wassalam të sakta, të cila na thonë ne se njeriu nëse e pastron shpirtin edhe zemrën, ai bëhet prej atyre personave që Allahu xhaleshanu i don shumë dhe fitojnë kënaqësinë Allahu xhaleshanu në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Tregohet se Zekeria alayhi salam, profeti i Zotit, ka thënë: Allahu xhaleshanu më thot, ziliqari është armik i mirësisë time. Është armik i mirësisë Allahu xhaleshanu, sepse nëse ke smirë dikë për pasuri, apo për pozitë, apo për dije, apo për marrëdhënie që ka me njerëzit, apo për influencat, apo për gjithçka tjetër, pra nëse ti e ke smirë, edhe nëse e ke zili, atëherë vllai im, kjo është mirësi që atij ka falë Allahu xhaleshanu, dhe e di që njeriu asgjë s'ka merit vetvetes tij. Çdo gjë e ka pra prej Allahu xhaleshanu. E nëse ti e ke smirë dhe zili dikë, atëherë ti ke smirë dhe zili je armik i mirësisë Allahu xhaleshanu. Se ti po thua me veten tënde pse ja dha Zoti këtij të ndjesh keq, pse ja ka dhënë Allahu xhaleshanu dikujt një mirësi. Pra është armik i mirësisë time, i zemëruar me caktimin tim, i pakënaqur me ndarjen që unë kam bërë midis rrobave të mi, me ndarjen, me rrezikun, me pjesën, pra me çdo mirësi siç i nda Allahu xhaleshanu mirësi midis njerëzve. Dikujt i ka dhënë diçka, dikujt diçka, dikujt diçka, e kur njeriu bëhet smiranjos edhe ziliqar, atëherë pra ai refuzon edhe nuk pranon ndarjen që ka bërë Allahu xhaleshanu midis njerëzve. Musa alayhi salam, profeti i Zotit, tregohet se kur shkon në takimin me Allahu xhaleshanu, i madhi Zot i tregon atij për një person i cili strehoi në hijen e arshit të Allahut. Strehoi në hijen e arshit të Allahut xhaleshanu, dhe Musa alayhi salam mrekullohet dhe manitet shumë nga pozita dhe nga grada e këtij personi, derisa i lutet Allahu xhaleshanu dhe i thot: O Zot, kush është ky person që ka fituar këtë gradë kaq të madhe, që të fitojë mirësinë edhe për kujdesjen tënde deri në këtë gradë sa që ta strehosh në hijen e arshit tënd? I thot: kush është ky, o Allah, ma tregoj. I thot Allahu xhelle xhelalu: O Musa, emrin e tij, i thot, nuk ta tregoj. Mund të jetë kushdo ky person, mund të jesh edhe ti, o vllai im, mund të jesh edhe ti, motra ime. Ky person pra nuk tregohet emri i tij, sepse mund të jetë kushdo, por s'do mund të tregoj veprat, nëse do me arrit që me qenë prej këtyre njerëzve të jesh në përkujdesjen totale hyjnore të Allahut xhaleshanu, atëherë ke veprat siç i thot Allahu xhaleshanu Musait alayhi salam: kana la yahsudu an-nasa ala ma ataahum Allahu min fadli. Nuk ishte njeri pra i cili kishte smirë dhe zili ndaj njerëzve për mirësitë që u ka dhënë Allahu xhaleshanu atyre. E dyta: wa kana la ya'ubu walidayhi. Gjithashtu ai kur nuk u sillte keq me prindit, nuk i prishte atyre qepin edhe nuk i zemronte, nuk i hidhronte ato. Dhe e treta: wa kana la yamshi bin namima. Dhe ai kur nuk fuste pra xicat edhe nuk fuste për çarje edhe
nuk vuste grindje midis njerëzve. Merr fjalë prej çani, merr prej çani, merrani çokni, e bëni lëmsh dynjoni për çau njerëzit i bëni cop cop. Të treja këto gjëra i ka pas ky person, i cili ishte nën përkujdesjen e Allahut xhaleshanu. Ibn Abdillah hyri tek Fudail ibn Muhallab, i cili ishte emiri ose ishte udhëheqësi i qytetit të Wasitit. Dhe i thot, o e mirë dhe të prije, sot unë do t'jam disa porosi meri për këshqil prej meje. Meri për këshqil prej meje. Thot, ruaj nga kibri, nga mendje malësia. Ruaj nga mendje malësia, sepse më kati i parë në qelë, ndodhi si shkaki mendje malësis. Dhe i tregoj pra, a jetin ku Allah u Gjeneshanu u thot për iblisit i cili nuk i ranë seshtë. Ademit ari i selam nga mendje malësia, se tha unë jam më i mirë se sa a i. Si mund dhe mund t'i bjen sej dhe respektin dhe bindje nga urdit Allahut, pra, kur kjo Ademi nuk është si kur a i, unë jam më i mirë se sa a i. I thot gjithashtu e dyta ruaj unë nga tahmaja e në hirës, pra me qenë tahmoqar me i lejtë gjonave nga mrapa deri në pikë funit, deri në gratë në funit, sa që të më hosh pra gjëra, deri sa të jush në hapjerve të përgjëra, sepse thot tahmaja i ishtë ajo e cilja, pra dëshira e madhe dhe tahmaja, dëshira me i lejtë gjonat edhe me zbulu gjonat, i ishtë ajo e cilja e nëzori Ademin a.s. nga gjendetit. Nëzori Ademi a.s. nga gjenneti, kishtë të gjithë gjennetin e kishtë të leju me përveç një fruti, dhe shkoj të fruti pikrisht me e konsumu, pra të ka jo pema me e konsumu, e doli prej gjenneti, pra nga ajo fra nga dëshira e madhe që pati dhe nga gënjimi që i bërri i blisi lanë të Allah i Alehi. Ruaj gjithashtu i thot nga zilia dhe nga smira, sepse zilia dhe smira është ajo e cila, imagino se deri ku e qo smira dhe zilia njeri, unë i kemi shembu të gjallë në Kuranin familjar, i ka thënë Allahu Gjeleshanu shembu të gjallë dhe ne i lecoj, si të mos muajnë e Ramazani që është muaj i Kuranin, dhe gjithë mund ta kemi hasë dhe mund ta kemi lecu, historinë të bive të Ademit, Kabilit dhe Habilit, se si njeri vla nga smira dhe nga zilia, e vrau vlajnë ti nga besi, dhe nga gjaku, ishin 2,000 profetës, familje dhe derë profetike, a më zvallë kishtë mungu edukimi profetike Ademit a.s. Absolutisht, absolutisht, a i këshimon, a i thirë dhe gjithimon për të kemë njëra, për të kemë barë, edukon të fmi dhe ti, me gjitha dhe smira dhe zilia e bërë i vlajnë, që të vrasin vlajnë, e bërë i vlajnë, që të vrasin vlajnë nga gjaku dhe vlajnë nga feja, smira dhe zilia. Pra ndaj ki kujdes tëtë nga smira edhe nga ziria. Nëse përmendën, thotë sahabët, shokët e profetit Alehi, salam vë salam, ruaj gjuhën edhe ki kujdes se mos përmendë është dikë për tyre me të keqë. E nëse flitet për kaderin, për caktimin e Allahut Gjeneshanu, mos flit për dije, për heshtë, mos u fut në çështjet e kaderit, për caktimin e Allahut hynor, pra për caktimin hynor të Allahut Gjeneshanu, nëse nuk e dije. E nëse thot përmenden yjet, astrologia, atëherë mos beso. Mos beso sepse kjo është devijim nga besimi i drejtë. Nuk lidhet besimi i muslimanit me shenjat e horoskopit. Nuk lidhet besimi i muslimanit se do të heci ty mbarë se ka dalë yllë i shtremët dhe ka dalë një nga krahu tjetër dhe ka lëviz ka i qikëroni dhe qikulje. Ndërkohë që shkëqen dhe vezullon tjetërin, kjo është të vlezër të ndëruar, pra kjo është me të rejtë shqetonin edhe me utalë me ty. Nuk lidhet pra besimi i muslimanit me krijesat, ato janë në punën e vetë, janë në misionin e vetë dhe në përcaktimin e vetë, si që ka vendosë Allahu Gjeneshanu në përcaktim hyjnor, gjithë se cili për tyre kryen në funksionin e ti, e qanjiri ka i me jetën time, edhe me jetën tënë dhe me ndiku të risku jo, të pasuria jo, të keshteti jo, e tjera me rralë, i qikot me nojrobi e kuptoj që këtë janë vetëm se thjesht pra mashtrime dhe trillime të shejtanit ose të atyre që ndunë mutat me njerëzit me dashje se pa dashje Zotin Arun. Djetarët e Islamin, Zotin më shiroft, ata cilët kanë ndruar jetë për tyre dhe i rujt ata cilët janë gjallë, kanë thënë, zilia dhe smira është fryt i urrejtjes, i urrejtjes që kje ndaj dikuj, po ti është pelë dhe ta shohë është delë, ti e urrendikë, pra ndaj e kje smire dhe e kje zili. Dhe urrejtja vjen si shkak pra si pasoj e mërzisë,
mundesh të përzitesh me dikën, e urrën dhe pastaj filloj të jesh mirë dhe zili. Dhe duket çdo rast i suksesit të tij, ti nuk e pret mirë, bëhesh keq në zemrën tënde, dhe çdo rast i dështimi i tij ti të bëhet zemra malë dhe me zika i herë pret që ai të dështojë ose të bëjë një gabim ose të bëjë diçka tillë pra që ti gjen haç shqyqy që i gjetëm i dështim, dhe ti gjen i gabim edhe ti gjen i keq ose i tmerr, ja vetë ti tmerr neve. Ja vetë ja zbulojmë tmerr, ja gjeni keq tmerr, patjetër. E kjo pa dyshim është çështje shumë e urryer tek Allahu xhaleshanuhu, Zoti na ruaj. Umar ibn Abdulaziz thot, nëse thot ti do të bësh prej dietarëve të Islamit, bëhu. E nëse nuk e mundi të bësh prej dietarëve të Islamit, atëherë mësoje fe, mëso prej fesë tënde pra aq sa duhet me adhuru Allahu xhaleshanuhu. E nëse nuk ke mundësi edhe këtë ta bësh pra, sepse je në moshë thyë, ose nuk ke mundësi e shumë janë nga shumë dhe nuk thellohesh do të ndihen islame, atëherë mos ju urre dietarët edhe ata cilët mësojnë pranë zonësit e dijes, atëherë duhej me shpirt edhe mos ju urre ata. Nëse nuk bësh do të njeri i mirë, atëherë mos ju urre njerëzit e mirë. Nëse nuk bësh do të njeri pozitiv, mos ju urre njerëzit pozitiv dhe mos ju luftota, mos ju armiqësota. Ndërsa Muhammed ibn Sirin, ky dietar i devotshëm, Zoti e mëshiroft, thot, sa herë që më kalonte smira dhe zilia mua në zemrën, në shpirtin tim, unë e kisha shumë kollaj me elargu. Se robit i vjen smira dhe zilia i kalon, edhe dietarëve të Islamit i kalon smira dhe zilia nëpër zemrën. Porse puna është që mos t'japësh rrugë dhe mos veprosh me smirën dhe me zilin tatë, porse ta ndrydhësh atë edhe ta kufizosh edhe ta presh që ka ty pra të zanafil ke zemra jote. Thotë, sa herë të të shqipësha i person që kishte një mirësi prej Allahu Gjeleshanu, thoja me vetë vetën time, nëse ky person do t'jetë prej banorëve të gjenetit, atëherë për që po e kam smirën për qështin të kësaj dynjaj, atë duhet me pas zili për gjenetit që do t'jetë Allahu Gjeleshanu se dynjaja që i ka kohë. E nëse ky person do t'jetë prej banorëve të gjenetit, menon të ky me vetën e vetë, duke kulu shpirtin e vetë dhe zemrën e vetë, atëherë që hytë në punë mu dynjaja e tite dhe njërësit e ti që ka, atëherë që i ka në kodë pra. Pra qështja vrajim nuk ka një dhe fare me qështje të kësaj dynjoj dhe punë të kësaj dynjoj. Kush ka një të mirë prej Allahu Gjeleshanu, bëjë du Allahu Gjeleshanu t'ja shtoj ati, të t'ja pje dhe dysja i ose edhe më tepër, po më sëri duke pas smirë edhe zili tjetërin, sepse smira dhe zilia vrajim t'i dikin se vabët si që transmitohet dhe janë pra prej veprave të cilat ju rrën Allahu Gjeleshanu të gjithse kush prej nërë Zotin Arrujt. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udhwana illa ala dhalimin, wal nusalli wa nusallimu ala rasulih amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba. Imadhi Zot në Kuranin famlar të tregon një ajet tjetër, duke dashme të tregu tipin ose tiparin e një grupi njerëzish, dhe thot, in temseskum hasenetun të sukhum, wa in të sikhum se jetun jetrahu biha. Nëse juve që jeni besimtar dhe jeni musliman, ju kap ndonjë e keqe, ju kap ndonjë e keqe, falni, nëse juve që jeni besimtar dhe musliman, pra jeni muslimanë dhe besimtarë, ju vjen do një e mirë, atëherë kjo i bënë që ato të ndrydhe në vetë vetë dhe dyre, edhe t'ju prishet zemra dhe shpirti nuk ndjehe në mirë. E nëse juve, ju godet në do një e keqe, atëherë ato knaqen edhe i bëhet qefi shumë. Por se kjo vajim për cilin është këti pare dhe kjo veçori, po të lexosh ajetet më sipër, Allahu Gjeleshanu thot që ky është i pari i hipokritëve i munafikëve, Zoti na ruaj. Allahu Gjeleshanu na ruaj. Imagjino nga i herë pra ndodhe dhe midis nesh, që dikush pra të ketë një dështim dhe tinga që nuk e ke qef atë, të bëhet qefi shumë, ndërkohë që ka një të mirë ose një sukses ose një begati për Allahu Gjeleshanu, ti ndjehesh keq, ndjehesh keq edhe të ndrydhesh në shpirt, edhe të kurresh shpirtërisht, të kushtohet gjoksi, edhe nuk do me përmend me mirë, mundohesh me zvoglu të mirën që ka, mundohesh pra që me ahum ose me i von vegje edhe me i
dhënë pra hyçka asaj të mirë që ka ai, me ja prish figurën, me ja prish imazhin, me ja prish gjithë, me ja prish të gjithë pra çka ka ai si person, pse? Sepse ti nuk e ke pra qef atë dje u rënë dhe e ke smirë, Zoti na ruaj. Ky nuk është i pari besimtarëve, ky është i pari hipokritëve dhe munafikëve. Dhe nga një herë besimtari duke mos e kuptuar ose duke harruar ose duke shtyr shejtanin, me i qëllë justifikime të mira, filloi edhe bi pra në veset edhe në ato sjelljet e atyre njerëzve që i urren Allahu xhaleshanu. Elus Allahu xhaleshanu që neve të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. O Zoti ynë, ty të lutemi pranoj agjërimin tonë. O Zoti ynë, ty të lutemi pranoj lutjet edhe adhurimet tona. O Zoti, ty të lutemi, o Allah, pranoj sadakat tona. O Allah, pranoj këndimin edhe leximin e Kuranit famlar. O Zot, pranoj namazet tona. O Zot, na falë ne. Fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe yamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul.